Për sot do përgatisim një supë me idhra, për bërë si t'janë. Qepë t'i njoma, najazëm, majdanos, patate, karot, idhra, piper të zi, gjalp edhe kripë. Marëm një fëllim, pastrojmë patate dhe karotën, grim qepën, i ka ordisim me pak gjalp, ndërkohë edhim dhe karotat edhe patatet, si t'i nga ordisim së bashku, i vem të zjenë. Gjazirjes edhim edhe idhrat, të cilat i kemi larë më përpara, ndërkohë grim edhe najazmin edhe majdanozin, i bashkojmë të gjitha së bashku, i rregullojmë me krip, me piperë dhe pastaj i kalojmë në mikser. Të gjitha procedurat do t'i shohim përsëri një nga një. Fillojmë përgatisim supën. Një tenxhere kemi hedhur pas gjalp dhe lëmë që të tretet. Ndërkohë i kemi grirë dhe perimet. Kemi grirë karotën, patate, kemi grirë edhe qepë të njoma. Tani shkojmë dhe i kaordisim me gjalp. Dhe shtritur, edhim bishtat e qepëve të njoma që kemi grirë më përpara. Dhe i kaordisim deri sa të ulen. Tani që janë kaordisur bishtat e qepëve të njoma, edhim edhe karotët edhe patatet. Dhe ka ordisim së bashku. Tani që i kemi ka ordisur që e për njoma karotat edhe patatet, i edhe mujt i lem të zjej. Tani që kanë zjerë 15 minuta karotat, patatet edhe që e për njoma, marim edhin edhe itrat, edhe i ka ordisim së bashku, i lem deri sa të ullen. I edhim edhe pak ujë, i lem të zinë. Tani që kanë zirë perimet, me gjithë itrin, i edhim edhe dhjozën ose najazën që kemi grimë për para. I edhim edhe majdanos, i edhim edhe piper të zi, i edhim edhe krip, i lem sa ty i kripa edhe sa të zin pak najazma edhe majdanozi, i lem ja 3 minuta, i pikim, i lem të ftojnë dhe i kalojmë në mikser. Jan ftohur pak perimet që vëmë për të zirë, i kemi kthyer në mikser, tani e vëm blenderin në punë për të përfituar masën kremoze të supës. Tani e kemi fikur blenderin, e kthejmë në tenxhere, supa e kremit të idhrës, ta shë bëni tenxhere, sa të marrë një valë, e pikim edhe e servirim. E kemi servirur në pjatë supën e idhrës. Kjo ishte menuja jonë për sot. Ju bëftë të mirë. Kjo është një supë shumë e shëndetshme. Ju rekomandoj të gjitha anvisave që ta bëjnë të supë.